Kam dhejt susit shum. Sus! Rriqi. Sus! Edhe... Hajde preturt. Sus! Me preturt e shë. Sus! Ate preturt. Ami që e shë kapë. Kam dhejt shum. Sus! Ani me putin. Ka dojnë dhe, ani unë e punoj që... Që pa? Dhe shë një mojë shë. Bravo, bravo. E kom di që jeni... Ata firëm se se shame. Zanë të të mirë. Ja, ja, ajo kom shim, nuk u zhujmë. Besh në qo se ku shim, anjo su i pak të i ka. Sos, anjo të rëpëm su se shame. Të rëpë su se shame. Ata vinë vetë. Nuk i vetë, nuk i frasën e. Se bujnë shumë, ata duhet kejtë me orta një. Sos. Sos, na. Sos, na. Sos, ka pëse e njësa. Lema që të, anë e pëmë dhejë shumë. E!